mbikëqyrin ose e ndimojnë. Ne nuk na shqetëson shqyri, shala shpresoj që të ekzistoj vërtet në një fragment, në një segment të drejtësis të cili është jashtë kontrolit e Dinamos. Në qofë se është këshu, atë mund të ketë në një mundësi që të bëhet drejtësi në disa gjëra. Dhe edhe ne kemi parë çështje si senatorë, çështje shumë të mëdha, të cilat kanë dështuar në duart e prokurorëve me dënime të njerëzve që nuk kanë pasur asgjë në dorë. Ok, zoti Gogu, një pjesë e kontrollon drejtësisë Rama, pjesën tjetër që se kontrollon i bën presion, e shantazhon. Me sa duket. Ça ti them, zoti Abileke? Zoti Abileke. Po shumë ja ish mendimi zotit Abileke. Zoti Rama ishte i qartë, tha, janë disa që thonë amerikanët. Jo, tu kanë qenë edhe më shumë se sa ajo që dëgjuam në fakt. Janë edhe në vendet e rajonit. Pse nuk është kjo reformë? Edhe për vendimet e spakut ndaj sekuestrimit të pronave të caktuara, siç është. Tani, kjo reformë e dini shumë mirë dhe prandaj i thash më përpara zotit Bylykbashi që rithemelimi është i përçarqë në themel, se njëra gjysmë ka një opinion që drejtësia nuk është bërë, por kontrollohet nga kryeministri, dhe ti gjysma tjetër, thot, drejtësia është bërë, thot, dhe shiko që apo i bën shumicës, dhe i thot shumicës çdo ditë, ju jeni të korruptuar, shikoni si po ju shkojnë shokët në burë. Kështu që këtu, do më thënë, nuk mund të jenë të dyja të vërteta. Njëra përjashton tjetër, se e vërteta ka natyrë përjashtuse. Pra, nuk mundet të jetë edhe njëra majtas, tjetëri djathas dhe të dyja të jenë vërtetë. Jo, njëra është majtas, tjetëra është djathas. Nuk mund të jenë të dyja të vërtetë. Kështu që, pra ne kur shkojmë të kalojmë rrugën, kthejmë një kokën këtej. Një kokën këtej. Ti analizon PD-n, unë po flas për drejtësinë. Jo, më jo. Unë analizoj tezën dhe thash të gjithë të drejtën. Unë s'kam tezë PD-n. Jo, më jo, s'po analizoj PD-n. Po analizoj tezën që edhe e kontrollon, edhe nuk e kontrollon. Ky është problemi PD-s. Edi Rama, pra, juve thoni që... Po është opinioni juaj. Ajo çfarë unë mund të them është kjo. Po shumë nga unë e PD-s. Ne sot, problemi publikut është. Publiku sot do të shojë një drejtësi të pavarur nga kryeministri. Shqiptarët sot kanë një sistem drejtësie. A është një drejtësi të pavarur nga kryeministri? E tha kryeministri atje me zë dhe me figurë, është për herë të parë tha i çprangosur nga fuqia e pushtetit ekzekutiv. Dhe ky është dallimi. Pra nëse paraardhësi ti sot është në balkon për shkak se hetohet pse ka shkelur ligjin, e kur shkelte ligjin atëre, shkonte ndërhynte ai apo bashkëpunëtorët e tij, shkonte ndërhynte në organet e drejtësisë dhe organet e drejtësisë bënin siç thoshte ai, dhe për këtë arsye Shtetet Bashkuara të Amerikës i thonë, "Shiko, tek ne i padëshirueshëm, këta lloj njerëzish ne nuk punojmë dot me ta." Por kjo është sfida e zotit Bylykbashi dhe atyre që ndjekin atë dhe se si do të tregojnë që kjo s'është e vërtet. Ndërkohë që sot ne kemi një shumicë socialiste e cila qep gojen dhe kur ata vinë dhe thonë filafis të ku, hajde këtu do japsh llogari për shkelje, ne heshtim. Nuk të bën për shkelje që janë bërë qikësi shumë. Dhe ne mbështesim me ligje, me buxhete, me pavarësi, me ekstra kompetenca dhe me gjitha gjëra që ata të bëjnë punën. Pse? Sepse për para ligjit duhet jemi gjithë barabartë. E kemi në kushtetari. E kemi tuaj, dore, e kemi tuaj. E kemi tonët. Kë kemi tonët. Kë kemi tonët. Më thuaj, një gjithë që... Se nështë ta se di unë e di ti. Kë cilin. Cilin kemi. Nga gjukata e lartë, te gjukata kushtetuse. Pa i sa më tha gjukata e lartë citoj, a i citoj vendim gjukatës lartë, dhe ne të dy tha more, kjo gjukata e lartë. Me këta tani ma. Me kë jemi? Me këta jeni tani ju. Do me thënë... Po pra, asë është e qartë. Jemi ne që për mes gjukatës lartë i kemi dhe të vërimi. Si pas parimeve, po... Se kjo gjukatë e lartë, është një da gjukatë e lartë, e cila ku shqyptu masat i në atje. Unë jo vetëm që e besoj, po ta argumentojnë. Sa të më vijë, jo vetëm që e besoj, po ka më 10 argumenta. Kështu që për ta mbyllur datë pyetjen tuaj, për t'ju mbyllur përgjigjen, ne nuk komentojmë as vendime gjykatash. Rama më e komentoi. As punët. Rama i komentoi ama. Punët e drejtësisë. Vetëm Rama mund ta bëj. Ne qepim gojen, votojmë që ata të jenë tërësisht të pavarur, paguajmë që ata të jenë tërësisht të pavarur dhe për ato vendime që ne nuk na pëlqejnë, rrudhim buzën, qepim gojen dhe nuk hypim as në majt balkonit,
edhe nuk shtrihemi as në bulevard. Mirë, mirë, po, themi... Rama i komentoi ama vendimet e gjykatës. Çfarë komentoi? Ju kundërvus banku të paktën për sekuestrimin e... Cili vendim gjykatë komentoi? Cili vendim komentoi kongres, ta pse po? Meni vetëm nga ne, meni edhe nga ta. Ore, ku cili vendim gjykatë komentoi? Sa pse hyn ta të BKS. Ore, një sekond, po si mundet se ja ose je gazetari vjetër, po si mundet mos ta ngresh zërin për katër të pushkatuar në bulevard? Po për atë më tha. Kush të mos angrezi? Po për atë më tha. Jo, se tha fare për atë. Për atë më, për atë tha. Ajde, për atë që ta tha gjukata europiane të tha ishi pa e tuar. Po jene direktiva të pa e tuar. Po jene direktiva të. Po jene direktiva të. Po jene direktiva të. Nuk thoshe e... O, zotri. Ajde, nuk thoshe më qështje. Ajde, nuk thoshe më qështje. Si duhet për ato krime janë të i kemi dëshmuar me sy dhe i kanë dëshmuar të gjithë shqiptarët do të angrem zërin, do themi pse nuk e tohet, pa tjetër më do të themi. Pa tjetër më se shkrimi bërë në bulevardin. Shkrimi bërë Procesi i gjykatës kushtetës lartë për 21 janar është i turpshëm dhe i palishëm. I turpshëm dhe i palishëm. Që 21 janar duhet të jetohet, nuk zhutohet. Por të ndryshë gjykata e lartë në mes të një hetimi që bën prokuroria. Jo, ju jeni shumë i guximshëm, por ju tinë për si për pa president të ekziston azilig. Po pra, këtu ndajemi. Ti merr guximin i vetëm, po unë të komentosh vendimin e gjykatës së lartë. Puna ime është të kontrolloj dhe të gjykoj ai sa mundem. Puna ime të qeverisë ekzekutive gjykatës të zgjonë puna ime që ka pushtet në TV. Para vendimeve të gjykatës të qep gojën dhe mundësisht të zbatoj kushtetutën e ligjit të zbatuar. Kjo është puna ime. Ti tani fort, do të thotë këtu ndajemi. Me që unë kam punë ti se ke. Ndajemi. Ai ishte i vendimi tu. Po ç'punë është kjo mot? Po ç'punë është kjo mot? Komentosh vendimin e gjykatës. Në mes të një hetimi të ndryrin gjykatë. Po si ta bën? Dhe kush është minimum minimum si ta bën? Një 6 milionë të ketë bën kushtin e juristit. E di shumë mirë të gjë. Gjukata, që nuk e ka kompetencën gjukata lartë të ndryrë në kompetencën si, të prokurisë. Si mendoni ju si gjukata... Dhe një qasko që është e gjukata. Si mendoni ju si gjukata mbi supreme? Si mendoni ju? Si mund t'a kështë e bërë gjukata jo në lartë? Gjukata si mendoni ju me urdhën e kryeministrit? Si e mendoni? E qojtë dhe spagu se ashtu duhet. Jo, si mendoni? Si du t'a kështë e bërë? Gjukata do priste sa shkonde që është e gjukata.